Qamëria avion të mbetet një temë nxehtë mes Shqipërisë dhe Greqisë. Pjesëmarrja e kreut të shtetit Ilir Meta në ekspozitën për qamërinë, e vendosur në ambientet e jashtme të presidencës, ka shkaktuar pak ndajsi në shtetin fqinj. Sipas mediave të shtetit Helena, autoritetet greke i kanë kërkuar shpjegime urgjente zyrës së presidentit. Edhe pse nuk pohon që ka patur një komunikim zyrtar me ambasadën greke, zëdhënësi i presidentit Teddy Blushi nëpërmjet një reagimi për mediat e bëri edhe një herë të qartë reagimin e Ilir Metës ndaj ndërkombëtarve. Çdo shtet serioz duhet ta ketë të qartë se presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta nuk jep llogari për vendimet dhe qëndrimet e tij përpara asnjë ambasade të akredituar në Tiranë, por vetëm përpara kuvendit të Shqipërisë dhe popullit shqiptar. Sipas këtij reagimi, presidenti ka marrë pjesë në ekspozitën për genocidin qam dhe pushtimin e territoreve shqiptare nga Greqia me ftesë të shoqërisë civile, pa interpretuar materialet e ekspozuara. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta, siç dihet botërisht, ka qenë, është dhe do të mbetet një kundërshtar i vendosur i ndryshimit të kufive në Ballkan. Por për çdo ankesë tjetër, presidenca fton shtetin grek që të drejtohet zyrtarisht në mënyrë diplomatike. Çdo përfaqësi e huaj në Tiranë e çdo shtet që aderon në Konventën e Vjenës për çdo pretendim apo sqarim lidhur me aktivitetin apo qëndrimet e presidentit të Republikës duhet të ndjek vetëm rrugën zyrtare përmes Ministrisë së Punëve të Jashtme. Por e pyetur nga Radio Televizioni Ora, Ministria e Jashtme shpreh se nuk ka dieni për një ankesë të tillë nga shteti grek për presidentin Meta.